Ju të gjithë e dini se edhe qysh jeni pranue këto. Ha? Krejt me të njofshëm. Qe për shembull Ibrahimi. Ibra i ka dhonë 2300 marka asaj vakti. Pyetja jeme e parë për juve është, a ju kanë dalë rrogat? Po. E po shumë mirë po, jo më me qënosh, apo i qofshin ilaçe, aq më bën mua. Bile do do prej juve mirë është me shti qëto pare në kornizë, se nuk t'i keni po mo. Ky test, edhe arsyeja pse bëhet ky test, është me ju vlerësu juve, se unë e di shumë mirë se ka jeni. Po kom qef e din masanej kur të boni bëhet në këtujt mos më më thonë valla Xhemajl po qyre se nuk kam mirë se në ma ke bo me hile ja valla nuk po ka shtet. Ja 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 nuk ka këtu mo mu ankue. Ju të gjithë e dini se edhe qysh jeni pranue këto. Ha? Krejt me të njofshëm. Qe për shembull Ibrahimi. Ibra i ka dhonë 2300 marka asaj vakti. A vëdin. Lulja këtu. A, Lulja mi ka qu kushërit e vet me muskuj. Edhe unë s'kum pas qare pa e pranu se s'kum pas ku e nonën. Thojsha po me këtu e dënë shpija në qels. He, që, Liria. Hë sot, hë nesër, prit që pe shes për hekër edhe met. Që, hini e met. Ta dy kushërit e Çernobilit. Oj, ti ve as vetë nuk e di pse i moj këta në punë. Pro, bëtha ju. Me u pranue qështu, qysh jeni pranue, që në fakt unë e kom faj, me ardhë më qu me organizu greva. Bëtha ju. E, po, po, kjo nuk është në rregull.